Kështu duken mesazhet elektronike që një numër i madh i qytetarëve kanë pranuar gjojase në emër të postës së Maqedonisë së Veriut, e ku kërkohet pagesë prej 10 denarëve për pranim të dërgesave, që as nuk i kanë porositur. Një prej qytetarëve që ka pranuar mesazh të tillë është edhe informaticienti Lokman Musliu. Si njohës i fushës, ai shpjegon se shuma që kërkohet është qesharake, por qëllimi mund të jetë mjaft serioz, siç është vjedhja e parave nga karta e kreditit. Fillon isha target i këtij emaili. E gjithë kjo praktikë është thjesht një mashtrim që bëhet, si e përmenda edhe më herët, domethënë është një mashtrim, edhe kjo lehtë mund të vërtetohet nëse kontrollohet emaili nga kush është dërguar. Shumica e institucioneve tek ne kanë mungesë të qartë, domethënë të sigurisë ose kanë webfaqe shumë bazike që nuk janë as pak të sigurta. Musliu shton se sulme të këtilla ekzistojnë që nga koha kur ekziston edhe vetë Miley. Theksoi se nuk ka të bëjë me sigurinë kibernetike, megjithse në nivel shtetëror siguria kibernetike është katastrofale. Për shkak se siç vlerëson ai, kuadrot në institucionet tona nuk janë të trajnuar mjaftueshëm. Pa mos dashur të ofendoj asnjë që punon në sektorët IT të institucioneve, por mendoj se ose nuk janë të trajnuar ose kanë mungesë, domethënë, të trajnimit në mbrojtjen nga sulmet kibernetike dhe të ngjashme. Nga ana tjetër, në njoftimin e postës në lidhje me këtë rast, thuhet se çdo rast i paraqitur në postë do të paraqitet në Ministrinë e Punëve të Mbrenshme. Rikujtojnë se dorëzimi i porosive bëhet ekskluzivisht nga punonjësit e postës. Njoftimin e vetëm dhe oficial për dorëzim të porosive tuaja e bëjnë shpërndarësit e postës tonë. Për post njoftimi të lëshuar nga posta e Maqedonisë së Veriut, nuk ju përgjigjen kërkesës tonë për informacione më të hollësishme. E nga Ministria e Punëve të Mbrenshme për Televizionin 21 bëjnë të ditur se deri tek sektori për krim kibernetik dhe forenzik digitale nuk janë raportuar raste për keq përdorim të dhënave personale. Kryerësit e këtij sulmi janë ende të panjohur. Sektori i krimit kibernetik ka kontrolluar lidhjet e shkruara në email dhe është konstatuar se faqja në të cilën është drejtuar linku nuk ekziston. Gjegjësisht është fshirë. Ndodh shpesh që qytetarët në format të ndryshme në email, Viber, WhatsApp ose në rrjetet sociale si Facebook dhe Instagram të marrin mesazhe të dyshimta me linqe të cilat kërkojnë të klikohen me premtimin për fitim parash ose ndonjë informacion tjetër. Për këto nuk janë asgjë më shumë se sa sulme hakerike përmes të cilave vidhen llogaritë qoftë të profileve online, por nëse jepen të dhëna të bankës mund të deportojnë deri tek llogaria e parave.